Përshëndetje. Në atë fia, gjëpër. Po, zotin Arif e po njës me zotin me zotin Kamberi për shkak se në mënyrë geografike ai është brenda territorit të Serbisë, edhe pse ne nuk duam. Zoti Kamberi, çfarë pritet të ndodh? Çfarë thon mediat serbe veç kësaj që sapo cituam, si është situata në Luginë, si po pritet nga shqiptarët? Gjithë pyetje për ju. Po, përgjithësi, nëse mund ta shohim mos situata një lloj dualiteti tani kështu të politikës qeveritare në Beograd, që është njëra është diskursi më radikal, të cilit për hapë pa ka shumë më shumë në mediat për qeveritare, në tabloidë, si që theksuat edhe ju për rinë se shpagën e teritorit të kushtuar të veriu, të cilë është një narracion që shqyrë. Ok, zoti Kamberi, ndjesi një sekundë se kemi një problem të vogël me audion, beso të regulohet me njerë, me ndim në regjis. Zoti Rifi, po kalohet e kju, qëfar pritë ndodh nga jo që ju, si ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, si njohës i mirë tyre, por si njohës edhe i cirqeve të Vučić, qëfar mund të ndodh sot në orën 18? Si pas shumë medjave në Serbi, po proklamohet diçka shumë e madhe, po si pas shumë këndvështrimeve tjera, po proklamohet diçka shumë e zakonshme. Pra me gjitha të zoti Vučić po e bën një loj për disa arsye. Normalisht është politika e brendshme në pytje, pra të tregohet si njeri i fortë dhe që ai vendos për shumë gjëra dhe Serbia është një faktor kryesor në rajonin e Ballkanit Perëndimor, pra për konsumin e brendshëm është pika e parë më e rëndësishme. Pika e dytë, do të tregoj një farloj që në Balkan duhet të kemi frikën dhe Balkani është një farloj vendi ku ka frikë dhe pa vendosmëri dhe pa siguri, për shkak sepse nuk po ndëgjohë këtë kesat e palë sërve dhe po besoj që e treta është më ndërsa më e rëndësishme se të dyja është që ta krijoj një klim kese në Serbia të gjendje e zakonshme që për ta evituar takimin me 14 tetorë që e kaftuar presidenti i Rusis për takimin e Brics. Pra ka shumë elemente që ndërlidhen dhe normalisht e 4 të është gjithmonë pokeri që e lungë në Zoti Vučić që perendimin i për mënyre ta luti që ajtë të hek dorë nga mundësisht nga dhuna dhe që të bërët një partner ma i betushu me perendimin. Në fakt, Zoti Vučić me marveshe që i ka shu kove të fundit me kilometra largë është largë influencës rusove kineze, kjo është më shumë një show politik, por që do të ketë presion dhe qeverisë e Kosovës, sepse ta shperendimit dhe të aktivizohet që qeverisë e Kosovës ti kërkoj disa lëshime për të cilat janë dokoduar ma herët në ato marveshë e fatamës në të Bruxelles dhe të fokë. Zoti Arifi, duke qëndruar të një ato deklerata, lesemi që duke si më e fort, ajo deklerata për pushtimin e një pjeset Kosovë, sa mundur është një gjë e tillë? Unë që ka këmë nga media të sërbë është që e ka thënë do të shpallë Kosovë që teritor të pushtuar, për jo për të pushtuar. Ka dalim në kërëtë. Dhe këtë nuk mund të bëjë juridikisht, vetëm mund të thotë verbalisht. Por qofte dhe thënja, qëfar ndikimi ka? Nuk ka ndikimi shumë të rrasë, sepse kush e ka pushtuar Kosovë? Pra pytja është kush e ka të pështuar Kosovë dhe cila trupat të huaja që mdojnë në Kosovë, pra është NATO, janë partnerët e Zotit Vučić, pra është parandaj përte më shloj politikja dhe mund të thotë verbalisht një gjëtë të tjilë, por dyshoj, sepse a i mandej do t'i atëran të pak raportet me Perëndimit, për talut të Perëndimit, pra e kërkon dikoj një lëshim për të, mos arrojmë që edhe ngritja këta kuzës nga Prokuria Speciale e Kosovës për rasin e Bajskës, normalisht i ka tërëzuar ujrat në Serbi, sepse herët e se vonë, pavarësisht sa do të zgjatë gjykimi, Serbia do t'jep llogari për çështjet që ka qenë involvuar, sepse rasti Bajskës nuk është vetëm atak ndaj Kosovës, është atak edhe ndaj vlerave të Perëndimit, sepse ushtarët e NATO-s kanë qenë prezent në Kosovë dhe kjo në një platformë apo tjetër ka mundur ta rrezikoj edhe jetën e ushtarëve të NATO-s. Kështu që ky është terrorizëm me elemente ndërkombëtare dhe Serbia herët e së vonë do të jetë përgjegjësi për këtë.